Tortur, tortur. Nën Kalemia jeton e vetme në fshatin Shënëprem të Lodvjakës. 82-vjeçaria tre net më parë ka përjetuar dhunç njerëzore nga dy djemtë të fshatit, që hynë me kapuç në banesën e saj për t'i vjedhur bijuterit. Një të m'kap në mrapa, kësho mrapa, kësho si që jeti, më të m'kap shumë në mrapa. Ma shumë të mund, mas plaks, për mës. E, pasem, tërtur, tu më stëngoj me jujet, të kemezi. Kam kap të qafën e ma shumëre, që ka e pishin tu. Hezë zotim, hezë zotim. Ju ishit vetëm në shpi? Filikat, vetëm. E ne a kapë kështu, në mjërë për atëherë ati se ka i zundi, e në mëshoj, mëshoj, pa mua gjakur e ke. Njëri prej grabicëve, thot 82-vjeçaria, e ka goditur disa herë në kokë, duke i shkaktuar plagë. Pasi ka dalë prej kthetrave të dhënuesit, prani janë gjendur fqinjet. Ajo jeton e vetme, pasi dy vajza dhe niprit, janë prej vitesh emigrant në Itali, ndërsa sot janë kthyer për të qëndruar pranë. Po tërtura madhë, tërtura që kam vjek, vesh vetë e ti. Asi gjo, nuk mua, nasi gjo. Vëtëm na, të, i pash vahë të tunë, e në nazët këtë, i tunë i nazër të ajinë, e një nazër të. Edhe mora telefonin, i telefon të vogre të, aty, e një të marrë kopshin në telefon. E në më gjetë mu, lanë gjak. E ka shumë e qyta vetën të dek me një. Për grabitjen dhe dhunën dhe të moshuarës, janë vënë pranga, Adrian Bala dhe Gentian Keqi, të dy nga fshati Shënëprem të Idivjakës. Policia tha se ata kanë vjedhur dhe 4 banesa të tjera të braktisura, ku kanë marrë bijuterit e floririt, pajisje elektroshtëpiake dhe produkte të tjera. Nuk e priste prej bashkëfshatarëve këtë dhunë barbare, ndaj sot Kalemia kërkon dënim maksimal për ta. Unë kërkoj në shteti, o drejtësi, ose shumë dhënohen njerëzit, të në shpi një prak 32 vjeqe, a bëngat kjo pra, pa nuk e bënë e në amiku, tjeta amik, e nuk e bënë ta, që bënë ata. Unë sejmë dinim më të ramë.